Situata, më të gjithë në apët goja në flijet gjumë. Miru më fakë se kam qenë një bachelor party, po ti, pse të flijet? Ti nuk ishe i ftuar. Mirë se erdhët në FunDay, po që të që ju flijet gjumë, ju kuptojmë shumë mirë sot, se kur janë dhe temperatura shëndesi të larta, të vjen një ndjesë si gjumi. Unë po të kisha patur pantallona sot, do isha reatuar ma besoni, po ky është nga ato fustane që e ullë kështu palos këmbët edhe kështu bukur mirë gati, Edhe nuk ma të mëndja që është interesant për në i parakalim. Jam e lumtur që nisëm një tjetër FunDay për kënaqësinë tonë me gjërat së tepërmi të bukura që do të vinë në vijim. E nisim kështu me ato çfarë bëjmë gjithmonë, është bërë si detyrë shtëpie praktikisht tani më, me strishat sensuale. Kështu më pëlqen temate kur fan lover janë super aktiv në Facebook, janë super aktiv në Instagram, në Twitter, në kanalit në YouTube dhe në website-in tv.al. E me qëse sot është e njëjtë, nesër vjen e premtja. A është e njëjtë sot apo ika unë tu fest? E njëjtë është. Sot është e njëjtë dhe nesër është e premte. Nesër do të sillim këngët më të mira të javës dhe më të votuara të javës. Po mendoj like ship top 10. Kështu që votoni edhe sot patjetër shumë madje, se do të marrim top listën e këngëve më të mira. Nesër do të shohim kush është kënga e parë më shumë e votuar e kësaj jave që lan pas. E ndërkohë në tv.al mund të jeni update non-stop me informacionet më të detajuar dhe më të këndshme dhe të vërteta mbi gjitha për showbizin dhe për çështjet sociale, reformën drejtësisë, gjithçka që po përfitet së tepërmi kohët e fundit. Sot në FunDay kemi shumë gjëra të bukura. Kemi të ftuar përfaqësuesin dhe vokalistin e Offchestra, se zgin është emri i tij, edhe banda emër të komplikuar dhe se zgin emër të komplikuar dhe janë rikthyer pas një mungese në tregun muzikor shqiptar me këngën Pajelek, një kohë ne i kemi njohur dhe i kemi dashur tepërmi me produksionin e tyre a bon pjesëmarrësën Top Fest, atëherë ku bën me vërtet diferencë me muzikën ndryshe dhe interesante që bënin. Se zgjini do ta kemi pak më vonë, sikur do të vijë Ingrid nga Cineplexx për të na treguar kush janë filmat që do të vinë kinema dhe kë duhet të shkojmë patjetër të shohim, dhe do të sillim një këngë të re nga Shawn Mendes që më bën namin aktualisht. Unë akoma nuk jam kënaqur nuk jam ngopur me atë këngën Treat You Better dhe ky sjell një tjetër këngë që do ta ndajmë me njëri tjetrin pak më vonë. Kështu që le të nis FunDay me këngën më të fundit që ka sjell Olly Murs. I'm all about the elevation. Is it like the ocean? What devotion? Do të kalojmë tani tek ditëlindjet. Si nuk e di unë sa është data sot. 21, okej. Ua, 21 kam qenë dhe në regjistër, domethënë sa ishte një data 21, unë besha gati për në tabelë. Por në gjysmën e dytë të tabelës, gjysmën e parë nuk arrija kurse ishte shumë e gjatë dhe krijonte probleme. Po gëzuar të gjithë ato që festojnë sot dhe që 21 korrikun e kanë kështu si datë interesante dhe kanë diçka për të festuar. Jo gjithmonë ditëlindje, mund të jetë lidhje, mund të jetë ndarje, mund të jetë përvjetori diçka tjetër e të tjerë. Me rëndësi është që në mëngjes të zgjohesh për një dëshirë të madhe për të dituar dhe për të festuar një ditë më shumë. Tani sikundër janë shumë personazhet që festojnë edhe këto të Hollywoodit, paraprakisht dua që ditë të bëhen fest, kur ti ke me këtë ndash edhe ke kujt ja deklarosh t'ia shpallësh dashurinë. Për shembull, në para ca ditësh isha zën, le të themi në një mënyrë apo tjetër, një ndër njerëzit që dua më shumë që është Eraldo, i njohur lart e poshtë Eraldo Rexho. Dhe ne sot u pajtuam me ca mesazhe të pakta duke kursyer shkronjat në WhatsApp që në mëngjes. Dhe mua më zbukurua dita, po të mos kisha Telekom, mund të kisha lënë sin për shembull. Edhe ai sa më fliste kur, kështu që sa mirë që kemi Telekom Albania në telefon të gjithë dhe bëjmë sharing dashurisë kështu në telekom.com.al mund gjeni këtë, edhe shumë paketa të kësaj natyre shumë interesante, sikundër dhe 4 gënë që vjen për herë të parë në Shqipëri dhe sa mirë kjo e fundit. Kështu që në telekom.com.al shkoni, merrni Telekomin në telefonin tuaj dhe ditët e telefonit që është cop ky është më shtyr, është bërë cop, domethënë, mua më duket i bukur. Gjithsesi, përkujtojmë ditëlindjen e aktorit të njohur Robin Williams në ditën e sotme, i cili u ndan jetë nga jeta në moshën 63 vjeçare. Kjo është definitivisht një humbje, por rëndësishme është që rolet e tij komike kështu na ka bërë për shumë kohë të qeshim dhe filma që vazhdojnë të mbeten në pjedestal të repertorit. Për të kaluar pastaj tek Romeo Santos, i cili feston 35 vjetorin sot, po të njëjtën moshë nda dhe këngëtarja Paloma Faith, interesante në muzikën që ka bërë gjithashtu 35 vjetorin, për ta mbyllur me Damian Marley, i cili feston 38 vjeç sot, kështu që le të dëgjojmë një këngë të tij që vjen tani. So tell me how deep is your love, can it go deep? Ingrid, mirë se erdhe
pas takos nuk është të Mirë se ju gjeta. Kështu që jam e bindur informacioni për filma është me bollë kësaj here. Po, megjithëse ti e ke parasysh që tani vera është pak më e qetë për ne, për industrinë, kështu që kemi filma interesant, po jo si ato periudat që unë nuk dia çfarë toja më përpara. Kështu që neve ndërkohë kemi bërë edhe një ofertë që unë do të tregoj pak më pas. Ajo ndoshta është fokusi vërtet i momentit për ne. Ndërkohë për filmat, ne kemi pasur gjatë këtyre javëve që unë nuk kam qenë edhe filma të tjerë, shumë të bukur, që vazhdojnë të transmetohen te ne. Siç është për shembull Central Intelligence, që po më tregoje që edhe e ke parë, shumë i lezetshëm. Now You See Me, javën e kaluar doli Ice Age 5, Collision Course, shumë i lezetshëm. Ata janë gjithmonë shumë simpatik si personazhe. Kështu që edhe fansat e tyre janë gjithmonë i mirëpresin edhe janë gjithmonë shumë aktiv. Pastaj sot del një tjetër film që është i zhanrit fantastiko-shkencor, science fiction, është Star Trek Beyond. Ky në fakt është filmi i tretë. Ti e ke parasysh që kjo grupimi i fansave të science fiction ndahet në dy grupe. Star Wars fans edhe Star Trek fans. Unë personalisht jam një Star Wars fan. Këtë e di. Kjo është e deklaruar tashmë. Por ndërkohë edhe Star Trek është një franchise shumë e suksesshme, është një nga filmat që është ribër në forma të ndryshme, Këto janë, ky episod i tretë është i serisë së re, që quhen reboot i Star Trekut, dhe janë me personazhe të reja, edhe me aktorë të rinj që tashmë janë edhe shumë të famshëm. Për shembull, në këtë Star Trek Beyond, aktorët janë Zoe Saldana, është Idris Elba, është Simon Pegg, edhe shumë aktorë të tjerë të cilët janë nga kjo gjenerata e re aktorëve që nuk janë emrat më të mëdhenj, por ti kur i shikon thua, edhe ky. E kam parë, edhe ky. I njeh shumë me fytyrë. Eksakt. Se do pak më tepër ndoshta kohë, por që filmi është gjithsesi shumë interesant, me efekte, është 3D, gjithmonë arrin të kurojnë dhe të krijojnë disa produkte vërtet shumë interesante në këtë zhanër science fiction. Kështu që neve sot e kemi sirisi atë dhe me zor po e presim. Gjithashtu është edhe një film tjetër që është prodhim francez, që është Fast Convoy. Tani, neve kemi, po ta kesh vënë re, edhe kemi futur pak edhe filmat të kinematografisë evropiane, edhe të tjerë më shumë do ketë. Është një tendencë që neve pëlqejmë që ta mbajmë në kinema, sepse mendojmë që, Hollywoodi ka gjithmonë prodhimat më të mira, po ne kemi 6 salla fundja, kemi edhe këtë luksin që të sjellim edhe filma, të cilët mund mos jenë nga ato që shesin dhe që bombardohet interneti gjatë gjithë kohës, por që janë filma të mirë dhe që pëlqejnë. Kemi pasur edhe gjatë gjithë kohës edhe nga tregu dhe kërkesa për filma që janë pak më pak komercial. Gjithmonë kjo lufta midis filmave komercial dhe jo, dhe përpiqemi që her pas here të sjellim, megjithëse ato qëndrojnë relativisht pak në kinema dhe është gjithmonë kjo çështje që pse qëndrojnë kaq pak, pra debate, diskutime gjatë gjithë kohës. Po, normale. Kurse pastaj javën tjetër kemi dy filma të tjerë që janë gjithashtu shumë interesant. Është thrilleri Vazhdimi i Jason Bourne. Është kjo tani ky është filmi i 5 i bie, i Bourne Legacy, Bone Supremacy, janë 5 filma, ky është i 5-i, është saga. I 5-i rikthehet edhe një herë me Damon në rolin kryesor, ndërkohë që ka pasur një shkëputje tek filmi i 4, Bourne Legacy, ka qenë një tjetër aktor, tani rikthehet edhe një herë me Damon, normalisht, ai është si thua imazhi, Jason Bourne kur mendon Jason Bourne është ai. Mua personalisht ky zhanër më duket interesante dhe kam përshtypjen që edhe këtu tek ne ky lloj zhanri pëlqej, që është pak thriller, pak aksion, ka pak spionazh, të mban të karikuar tamam. Luan kësaj radhe Alicia Vikander, që ka qenë si thua një nga aktorët që ka spikatur këto kohë të fundit në industri. Është shumë interesant dhe gjithashtu kemi edhe një film tjetër që mua më duket shumë simpatik, është Ghostbuster. Ghostbuster ka qenë një film që para 30 vitesh ka qenë një hit i jashtëzakonshëm. Unë e kam parë edhe sa po deklarova sa vjeç jam. Nuk se ka pas, s'ka problem, por sa kohë ka pas. Kur e filloi llogarit. Nëse bësha ka, kur kam qenë vogël e kam pasur shumë qef, edhe ka qenë hit, ka qenë një jashtëzakonshëm, tani e rikthejnë pas 30 vitesh, po pak më ndryshe, ndërkohë që në Ghostbusterin e parë 5 ata aktorët kryesorë kanë qenë meshkuj, kësaj radhe janë femra. Edhe kapin fantazma me një teknikë të tyre,
po janë këto personazhet e reja që janë këto aktorët e gjeneratës së re që janë edhe humoriste, edhe pak me sarkazëm, edhe me pak karizëm, janë pak më ndryshe, domethënë nuk janë kështu humoristët e zakonshëm. Kështu që luan dhe Chris Hemsworth, by the way. Edhe kështu që Do me thënë ta shoh. Po, me sa duket. Këto kishe thënë në fillim edhe ishim shumë të qartë. Tamam. Kështu që edhe për këtë Ghostbusters kam ca pritshmëri të lezetshme, nuk e di tani, inshallah nuk shkënjeh. S'ma do mendja. Ashtu sikurse unë edhe të tjerë. Kështu që këto janë ato highlightet e këtyre 2 javëve, se ti e di që pritet vinë kinema. Po, mos e qartë. Okej, unë e di që gjithmonë rezervoj një surprizë në pjesën tjetër, kështu që le të shkëputemi. Mirë, me që se ne I morëm ato ngacnimet interesante se të filmave që do të vinë që janë gjithmonë shumë dhe mua kjo më pëlqen, se çfarë do lloj preferencë të kesh e gjen. Edhe romantiko të fundit nga ato që dua. A e pe? E pash dhe qafa pa fund dhe nuk e di çfarë ishte një film që u pëlqye shumë. Shumë. Edhe kinema ishte plotë gjithë po qane. Na mërmend, ishte pa Aty pash si qajnë shqiptarë, domethënë. Ishte pa evitueshme. Ishte pa evitueshme. Ama ti rezervon gjithmonë diçka interesante në këtë pjesë. Po, tani do vim tek pjesa që mua më pëlqen, që është pjesa e ofertave, se është shumë afër me ne. Neve të hënën e kinemas e kemi bërë kësaj radhe me një twist. E kemi quajtur e hëna e freskët. Dhe kemi zhvilluar një koncept pak më ndryshe. Sigurisht çmimi I të hënës është gjithmonë ai më I ulti, I mundshëm I ditëve tona të kinemas. Duke 2D-ja gjithmonë duke filluar nga 390 dhe 3D-ja nga 540, e ripërsërisë her pas here na bëjmë pyetje që pse e keni këtë matricën e çmimeve kaq të komplikuar e gjëra të tilla, po janë politika të kompanisë. Edhe prandaj çmimi është gjithmonë ai së hënës, por kësaj radhe kemi edhe një risi, që çdo herë merr një kupon të vogël, çdo herë që vjen në kinema ditë të hënë, duke filluar që nga mesi I korrikut kur e lançuam këtë fushat para një jave, edhe deri në mes të shtatorit, në 12 shtator, që I bie hëna e fundit të shtatorit, mund të grumbullosh vula në çdo ardhje në kinemat për ditë të hënë, vetëm për ditë të hënë. Dhe në çdo 2-3 vizita merr nga një dhuratë. Ne jemi përpjekur që her pas here, domethënë t'japim dhurata të lezetshme që kanë edhe lidhje me sigurisht me stinën, ose japim për shembull një peliçe dhuratë, nuk vjen se. Edhe kështu që ka një. Mos egzagjerojmë, kina pak ardhur Fatma. Kështu që jemi përpjekur të zgjedhim disa dhurata simpatike, pije ose një entry në spa apo një hyrje në pishin, gjëra që e bëjnë pak më cool. Edhe më interesante. Ato summerin tonë, kështu që ato verën tonë të freskët. Kështu që përgjatë gjithë verës, çdo të hënë, përveç çmimit ulët, merrim edhe këtë dhuratë. Sa e bukur që nga kjo, më pëlqeu. E bën kështu dhe më të freskët ardhen kinema, shumë e sigurt dhe kjo. Okej, Ingrid, besoj që I tham të gjitha. Them se po. Po, ne takohemi kështu pas një jave. Faleminderit që vjen gjithmonë. Ciao. We were built to last, we were built like. Óyeme, Carlos, llévame tu bicicleta. Quiero que recorramos juntos esta sola desde Santa Marta. Se këto flokët sot e di çfarë ndodhi domethënë, I kam bërë kaçurela se I kemi qef kaçurela, vdesim. A patjon. Edhe në momentin që po mlyente se harrova qerpikët, Lola, I marrë dhe fus një si tip lapsi këtu, thash po I mbledh se nuk I duroj dot flokët në fytyrë. Dhe më thani ke shumë bukur dhe unë I lash tani jam ka ngënjyra, I kam vërtet bukur nuk di them, po ky është një model shumë spontan. Këtë doja të thoja. Sikundër çdo koment që ju sillni në Facebook në Tv Albania, por vetë spontan, I bukur dhe fani dhe plot me dashuri. Prandaj unë dua që gjithmonë më shumë na frekuentojnë në rrjetet tona sociale, gjithmonë në emrin Tv Albania. Sot po shkonim në këto filmat fiction kështu, po krijonim një histori me mendjen, po ja fusim një çikot dhe tham çfarë superfuqie do doje të kishe ti Fatjon? Kot po të pyes. Ti si e pasi përgjigjesh kështu bam, do të mendohesh, a 5 minuta, mendohet atë të pyes në fund. Superfuqia që do doni të kishit. Kjo ishte pyetja që kishim në Tv Albania në Facebook dhe këto janë komente që fan lover kanë sjell. Duke nisur kështu nga Mirlinda, prit, ku më iku Mirlinda? Më humbi. Ky është një tablet shumë po shumë I pabindur. Gjithsesi, le ta nisim dikund ku të ngeci tableti. Se kjo është e rëndësishme. Edhe Seldi thotë ç'kemi Fatma, superfuqia që do doja të kisha është të bëj për veten rast të parë dhe më pas të tjerë të lumtur, ose me më shumë lek, pse jo. Ledina Myrtezaj të përshëndetje ëngjëll I bukur. Superfuqia që do doja unë të kisha është të fluturoj, dje më zbukurua ditën ti së bashku me Gjensilën, o çaj qefi. Loli, e përshëndesim shumë. Loli thotë hello Fatma, si fillim dua të falenderoj që dje ma lexova komentin.
sa për temën, superfuqia që do doja të kisha është që të mund të hiqja ligësinë nga mendjet e njerëzve që mendojnë vetëm të fusin hundët në punët e tjerëve dhe të bëja të të mundur që kjo botë të barabartë për të gjithë, sepse nuk është as pak e drejtë që dikush lëviz vetëm gishtin për të marrë diçka e dikush jep shpirtin për atë gjë. Gjithashtu do të thoja të gjithët ju ndjekit se jeni të përqafuthje edhe ne për ty. Të lexoja mendjen e tjerëve thotë Jona, edhe unë vdes fare të futem çik në mendjen e tjerëve. Orkida thotë haj Fatma, superfuqia që do doja të kisha është ti çaj pa dukshme. Mirlinda thotë përshëndetje, superfuqia që do doja të kisha është lexoja mendimet e të tjerëve. Ndërsa Angela thotë doja t'i përgjigjesha çdo pyetje që më drejtohej. Mund t'i përgjigjesh edhe me lëvizje koke. Behia thot nuk di si ta përkufizoja emrin e superfuqisë, që do doja të kisha, po do doja shumë të mund t'i bëja të tjerë të kuptonin të vërtetën dhe jo ca parogënjesa që dëgjojnë. Paola thot haj suiti, superfuqia që do doja të kisha është të lexoja mendjen e tjerëve. Dani thot kontrolli i kohës ose leximi i mendjes. Nini thot funksioni i trurit 100% total. Sara thot superfuqia që do doja të kisha është të lexoja mendimet e tjerëve. Ola thot të shëroja të sëmurit. Oli thot do doja të kisha të bëja çdo gjë që doja, të lexoja mendimet, më shfaqja çdo gjë që kërkoja të takohesha me ty. Kjo e fundit njerë e paharritshme. Një tjetër superfuqi që do doja unë është gjithmonë ta shtykonja 5 minuta se gjithmonë shkoj 5 minuta me vonesë, mbas edhe më shumë kudo. Dhe më sot që s'kam kohë njerë, dikush të lëviza krefa do më bënte një nder të madh. Fation, mendje në mësim se kjo kënga që vjen tani është e preferuara jote, është Oh Me. Le gusta que la miren cuando ella baila sola, le gusta. Kush e mban mend atë këngën o çuna, sot është festa, unë i kam 2 ftesa. Je dhe ti, baby bukur. E di pse se sot është festa, tamam, po s'kam 2 ftesa. Kam ftesa për të gjithë followers, edhe të gjithë ato që duan të bëjnë qef biçën në Telecom Community Store. E kemi thënë dhe stërthën në ditët paraardhëse se që jo po vjen në 21, si 21 është sot, të ejtën e të tjerë. Sot është festa në Telecom Community Store ku vjen një super fest kështu me të ftuar shumë special, duke nisur nga DJ Viki që vetë është të shumë i mirë si DJ, është edhe shumë karagjoz, të shkruajnë se qeshur e madje. DJ Viki, DJ Abel dhe Xhanex do të jenë 3 bashku për performuar në këtë të njëjtën datë 21 korrik në Telecom Community Store, ku është një event për promovuar Electronic Beats, kështu që mos e humbisni kurse si event këtë dhe asnjë event tjetër që vjen nga Telecom, gjithmonë ndryshe dhe gjithmonë për të argëtuar çdo target group që e gjen veten dhe bëhet pjesë e saj. Tani me që jemi tek argëtimi, unë e di që në telefonin tuaj keni e para selfie pafund, kjo është më se normale dhe natyrshme. E dyta video funny që bëni me miqtë tuaj, me shoqen e ngushtë, me të dashurin, me shoqen, me gjyshen, me mamin, me babin. Ne po kërkojmë bashkëpunimin tuaj që cillim shumë gjëra të bukura në FunDay, kështu nisni çdo foto interesante që bëni, çdo video interesante që bëni, cover song, çdo gjë tjetër që doni ta sillni dhe ta transmetoni në FunDay, nisni në këtë email që vjen tani poshtë ekranit, funday@intv.al, gjithmonë jemi shumë koherent me këto emailet, e keni vënë re, sa the mundel. funday@intv.al është emaili ku ju mund na shkruani gjithçka, mund na nisni çdo material që doni ta ndani me ne edhe ta sillni në FunDay, kështu që mos e harroni, shënojeni pak, shkruajeni funday@intv.al, tepër e thjeshtë. E ndërkohë ne do të kalojmë tek një tjetër hapësirë muzikore tani, mos e jam pak hiq me zorin këtë kohë. Na kishte munguar disi në FunDay The Weekend, po ne e sillim tani. Kemi një lajm shumë të bukur që në thelb ka dashuri dhe ne vdesim që këtu të flasim pak për dashurinë. Tani edhe kur flet vetëm për Miranda Kerr, si dashuri të tingëllos është tepër e bukur, një ndër femrat më të bukura që kemi parë ndonjëherë. Dhe është dashuri kokë këmbë, do të thotë ke qef ti shohësh këto femrat e bukura. Kemi një lajm të mirë se ai takon personazh në fjalë. Pasi mori fund marrëdhënia e saj me Orlando Bloom, edhe ne ndiem keq këtej nga gjenerata tjetër, ta mos sa që jam një shumë i bukur etj. Pa çka se aktualisht secili në habitatin e tij dhe secili për qefin e tij dhe të saj konkretisht. U përfol për një flirt, pastaj për një lidhje midis Miranda Kerr dhe themeluesit të Snapchat, që i bëjmë të fala njerëz se na ka ndryshuar rutinën e ditës me këtë Snapchatin. Pavarësisht se unë akoma nuk di ta përdor, thjesht di bëj fotot e tjera, kaq asgjë tjetër nuk bëj. Disa muaj pas njoftimit për lidhjen e tyre që e bëri vetë Miranda Kerr me themeluesin e Snapchat Evan Spiegel, ato kanë bërë një njoftim tjetër për kaq të rëndësishëm, edhe këtë e ka zgjedhur ta bëj në sajt dhe fal rrjeteve sociale, u ka nxjerrur nazë dhe ka thënë që ai se djes, domethënë ky është fiksimi i gotave që ton tash po. Sa mirë dhe sa bukur. Okej, një tjetër histori dashurie që e merr atë në vizimin e duhur që është tamam kjo, të kurorëzohet edhe me fejes, pastaj me martesë, pastaj me një çun inshallah Miranda Kerr
kështu me radhë. Nuk e di Orlando Bloom ç'mendim ka për këtë situatë, por nuk na intereson fare për sa kohë të dy janë të lumtur. Pas kemi dhe foton me një emoji në fakt e ka treguar momentin më të lumtur praktikisht jetës së saj, ku i tha po dashurisë së jetës dhe presim kështu një dasëm edhe me siguri Snap që do nxjerrë një aplikacion me fytyrën e Miranda Kerr dhe me fytyrën e dashurit të saj madhëmendje, si për t'ia bërë surprizë kështu. Po çdo gjë që bëhet për dashurinë dhe me dashuri është më se e kuptueshme dhe e mirëpritur nga të gjithë madhëmendja dhe kjo mbetet e rëndësishme në fundit. Tani, kënga që ne sjellim, pritse, këtu të ndaloj te kjo kënga. Është një produksion i një njeriu shumë talentuar. Djali i ri kështu, i cili kohë të fundit përfolte se kishte bërë një foto teksa kishte vendosur duart e zogu i tunës, po anyway kjo është çështje tjetër. Ylder Imani ka qenë performues edhe pjesëmarrës në The Voice of Albania dhe që atëherë fitoi zemrat sidomos të vajzave dhe e donin shumë. Ai është shumë i talentuar dhe këtë këngë që do sillim tani e ka shumë të bukur dhe kjo kënga është fiksimi im, kështu që ua sugjeroj gjithë fan lovers ta dëgjojnë. Pritëm se po vi. Dhe vjen përsëri ajo pjesa, një ndër pjesët e mia të preferuara, për shembull ku sjellim kështu Hot of the Day, edhe kjo është kënga tjetër që më sjellim. Se Fationi bën një fytyrë të çuditshme kur unë lëviz shumë, domethënë, është me atë kamerë dhe me kush disa po më shhan me vete që rri më jep fajs mos lëviz aq shumë, s'ka problem. Ti artist nuk shan përgjithsisht, je më i qetë, ëh? Që mund të lëviz me ty. Tani jemi tek Hot of the Day, thon ndryshe tek një këngë nxehtë që sapo ka dalë nga fura dhe kryefjala e kësaj hapësire Shawn Mendes, është vetëm 18 vjeç, është super mega talent, ka bërë namin një herë një kohë me atë këngën e famshme dhe të bukur Stitches, sikundër tani më ka sjell Treat You Better, që është një këngë shumë e bukur dhe ky djalë është shumë i talentuar. Si pjesë të albumit të tij tani më debutues, Illuminate është emri i albumit, vjen edhe Ruin, që është këngë që është lançuar kohët e fundit. Dhe kohët e fundit po na bombardon me këngë, kështu akoma nuk kemi marrë veten nga kënga tjetër, dhe ky vjen me një tjetër produksion po kaq të bukur edhe të suksesshëm. Ruin është një këngë që duket qartë ai influencohet nga John Mayer, nga Ed Sheeran, edhe nga mënyra se si këndon, edhe nga mënyra se si servir është fjalë tjetër, se si i servir tekstet, kontekstin e këngës, edhe vet klipin. Është një klip vërtet shumë i bukur, tani dikush e ka thyrë zemrën, se s'ka shanse të bëj vetëm kështu dramash, por gjithsesi ku vritet diçka ka vend edhe për shërim, dhe madje ai që të shëron është akoma mirë se sa ai që të bravo. Sa e bukur ishte kjo që tha. Shohim këngën Hot of the Day. A mund na me bëj gore sa në free? Po, unë, se ne jemi regjistrim tani, sa filluam, domethënë. Apo? Okej, Sa mirë që e kapëm kështu pa dashje gjatë, unë e bëj me gjithë të ftuarit këtë gjën, domethënë bëj sikur jemi akoma. Shumë e gjatë, fal. Mos më ndërprit fjalën, se më ikin mendimet. Edhe e bëj gjithë mendoj se ne jemi du bë hajgare, ndërkohë ne jemi në on record, sa ke parasysh, si të bëre ti tani. Kështu që po mund të bësh hajgare, bëj çfarë të duash. Ky është FunDay, rri sa më rehat ti je ti. Jemi okay. Mirë se erdhe. Për herë të parë se zgjen ti në FunDay, si përfaqësues i grupit Offchestra. Tani, që emrin e grupit e keni të komplikuar, kështu e di dhe gjyshja ime, po që edhe ti ke një emër shumë të komplikuar. E kuptova tani. Dua patjetër të mësuar pse kemi se zgjen. Është S-E-Z-G-I-N. Po ka bre emra edhe ma komplikum këtu, po emri jam është turqisht. Po, çfarë do thotë turqisht se zgjen? Njeri që ka intuit. Se zgjen ti intuit? Shumë. Çfarë shënjoroskopi je mo? Jeme mu njëjtë më do për gafore. Jo, jam akrep. Pa ty jemi. Prandaj kemi të intuit. Tani kush ta ka lënë këtë emrin ty se do i sjave sa muhabetë. Gjyshi. Interesante. Mjemrin e ke curri. Qa e ke olti currin ti? Gjuri e kom. Se edhe ato e kom turqisht, po faktikisht kur pelezoj, për mos me thonë gjuri me gjithë fort, but, mos me kompliku curi, për thonë edhe pigroj. Okej, pyetja ime është kjo, ju kur performoni me grupin Offchestra, një band që ka bërë namin një koma të këngën Bon, në fakt, ajo ka qenë nga që ju bërit fitonit shumë vëmendje, është shumë interesante, sot edhe me klip, pastaj etj. Se në fund të ditës muzika që ju bëni është interesante. Pse rri në stop dhe e kap të vasin? Që, ka e ki dorë. Po luj, se që dorë s'po di qa mi bëjt saj dorë. Baj kështu, se duke shumë bukur. Dikun po thonë shumë po fol me durë, se me po munona mi kontrolu durët. Ja unë flash me durë, ose i mbaj këtu të beli, e kuptove ti tani më këtë që. Nisur nga banda, ti jeni nga era i një 6 pjesëmarrës, po mendoj kur edhe performoni në mbrëmjet live që bëni. Një band me kaq shumë personazhe brenda, s'kisha parë gjithashtu. Pyetja ime është ku i ke lënë trunat e bandës që ke ardhur vetëm? Oje, erdhëm krejt. Tre i ke aty një. Iliri, Graniti edhe Faruku. Dugazini u duft me shku në shpe, duke është saksofoniste. Fakt,
Iliri është tromboniste edhe mirë tash me punë organizative Po, tona. për shembull fotot. Po, fotot, insta, gjithçka. Faruk është gitaristi, edhe një farë mënyre kompozitori i 3-4 sanëve që i kena po. Edhe shoferi. Edhe shoferi njëkosi. Graniti është bateristi. Edhe Jurti. Ma Jurti. Ma i Rio. Duhet se ka kapelja. Quni me kapelja është. Quni me kapelja është ai, bravo. Dugi është saksafonist edhe 2 Macedoni kena. Ndërkohë edhe në studio, kur jena në studio, arrim deri në 12-13 veta me incizu, po live performancat mjafton 6 veta. Maksimumi që keni luajtur ndonjëherë kanë qenë 6 persona apo? No. Qa thua? Po. A e bu kjo më të vështirë apo më të thjeshtë? Pak ma komplikum, po ma pasun. Që tash jemi të ndryshu pakës tripin e live-it. Pse qa po bëni tani? Prej eksperiencës që kena pas me televizionet këtu, që me festivalet Top 5 që kalzohet, ideja u konë që aty e kena pas që mujna me performu edhe gjysëm playback, me thonë. Si e bëhet kjo gjysëm playback? Gjysëm playback, disa sene që me këngën e fundit kena fut edhe ca elemente elektronike në këngë tona. E kuptoj. Edhe e kena po që po na vyn me vazhdu me një bazament edhe elektronik në performancat live. Ja kena njës provat edhe besoj që bashkë me albumin, kur del edhe albumi, kam me vazhdu në najat edhe me gjysëm me një DJ, që dhe kam në u bashkan gjitë neve. Qa thua? Se në fakt e kam edhe këtë pyetje, po e kam pak më vonë, sa i ka kom bashkëpunimeve dhe repertorit tuaj. Nëse flasim për historiku në bandës, në Shqipëri funksionon kështu që bandat e kanë kulmin e tyre dhe shpërbëhen për një arsye apo për një arsye tjetër, nuk është se ka një gjatësi të madhe. Ama ju funksiononi që prej 2011-ës. Do në jastik t'jesh më? Jo, super jam, jo. Unë e vetë jastik, kom kum shtet në TV. Unë do poja dy shekë. Më flaj në jarën kraftë. Unë i tash më bëj mua komplimente këtë fletë për vetën, interesante. Tani, në 2011... Shumë është programi shikun, po munona me bërë reklam vetës. Po, shumë mirë, kja ishte shumë e bukur. Tani, ju jeni kryuar kështu si band, Offchestra, në 2011, nëse unë nuk gaboj. Po, 2011. Po, në fillim, i kena pas edhe disa muzikanta tjerë. Okej, kjo është mësaj natyshme që ndodhë. Tani, jena ndryshu pak, po, prej 2013, me pjesëmarrjen me abonin, kuadri që jena qitash, të më thonë, këta njerës kanë met këta. I qëndrushëm, po. Në këto 3 vjeqarë që keni qenë statik, bashkëritur shu dhe 2 vitet e më hershme, a ka patur luhatit të tipit për të shpërbërë, se gjithmonë, lakmia për qenë solist dhe me sukses më të madhë nga smon gjdo bandë. Edhe është mëse normale që shumë bandë janë darë. Se keni menduar se kena pas kur këtë problem, nuk e kena pas as atë trip që unë jam solist, duhet me bo qështu, Kena pas pjesë kur ka knu pjesën në albumin që vjen, ka me pas pjesë që një antar tjetër, saksofonisti, Dugi ka me pas një pjesë të knu. Nuk i kena pas atë trip, ti zbën me knu, ti zbën me bo ato, thjesht kena funksionu si ekipi futbol. E kuptoj, shumë interesant. Po lekët kur i ndani as jeni? Kur ndani lekët pas koncerteve? Lekët i ndojnë arket. Smerti më shumë? Nuk jena. Po bëja shaka më direkt që ma kthejnë në përgjigjen. Po bëja shaka më tjetë, më thuash zdo të flasë, Fatma qohë din për jashtë, është nëj problem. Po thua? Okej, s'po foli për pare. Që rezervoje për pak më vonë. Jeni një ndër bandat më interesante, në fakt, që bënë muzikë vetë vërtet interesante. Tani, që unë të kuptoj diçka, qa është kjo muzika që bënë ju? Si mund ta quajmë? Që shumë stil jeni, kjo është më se sigur. Po, është ditën e sotit nuk ka një band që mundet me thonë, unë e bëj veç kitë muzikë. Më thonë, jam të bo veç rock ose diçka. Gërshetimi i muzikave është ajo që është in, momentalisht. Muzika që bojnë ana është kombinim i disa frymave. Bazike është muzika ska, reggae, tashena pak edhe pak pop, kemi fut elemente elektronike që mujna me qut edhe një farë lloj elektro ska ose diçka, po mas leti, kur po na vesin qitash, për mos me zgjatë mua bete se cili qështu, pe bojna që jena të e bo një muzikë të Offchestrës. Se jena 6 veta që i kena 6 ideja dhe 6 fryma të ndryshme deri qëtu kur kina ardhë, po që këj kombinim është qajo që po na knas njëre. Shumë e rëndësishme është. Në fakt, ne do të flasim pak më vonë, ndryshe mund ta quajmë dhe rikthimin në Offchestra, se keni munguar për një kohë relativisht të gjatë në tregu muzikor, për këngën e tyre më të fundit pa je lek, po pak më vonë e flasim. Sa më pëlqen mua kjo kënga, e ka shumë qejf.
me kështu me kitarë dhe me gjëra, edhe kortë i pëlqejnë shumë. Tani, Ma, e ka ndru soundin pak. me vërtet? Unë si Vrena, si Jo. i pëlqen, i ke ngusën. Nësë le them një detaj, nga muzika nuk është se ja them, këndojnë erë për qevetim dush dhe makinë, maksimumi, edhe thyen xhamat, kaq. Asgjë më shumë nuk ndodhe. Tani, Qash mi afton. a mjafton Ta çaq. ik. Po ti ke ndonjë njeri në familje që këndon, që e ke kështu të po mendoj genetika apo thjesht u zgjodhe një ditë? Po, prej gjyshit, Po, baba, sa mirë. sa. Po, unë e vi prej familjes turke. Tuk është nga emri, nuk është e padukshme kjo që Ha? Po. Nuk është nga E emri. do më thonë, ata kanë bo turqisht ma shumë, unë vazhdoa me kolegë shqip. Dëgjoj, ke vesh lek? Ja. Kënga juaj pas një kohë relativisht gjatë më e fundit është pa lek. Unë kur e dëgjova për herë të parë, me që se jemi dhe mi që ta them sinqerisht tash, ka ndryshuar dorë çunat. Do të thonë, disi më ndrysh është kjo kënga dhe mu duk sikur keni bërë pakt me komercialitetin përdallë. A është e vërtet kjo apo ja futa kotun? Kena ndryshu, po edhe kongë, se cila kongë, a boni, nashtas, adin s'karat, E kam dëgjuar dhe e kam parë, a boni, po. po. Edhe Tani s'ka është punska, punska. tani është bajrami, edhe kjo. ta kjo. Nëse se cila njëna prej Ndryshe tjetrës, janë. është ma ndryshe. E di, po. Nuk është problemi asi. Po, kena ardhë ndryshe, po kena ardhë ndryshe për ma të mirë. E kuptoj. Se sot muzika edhe që kjo art, do më thonë arti muzikës, sidomos në shqiptari, po ndikot shumë me perendime. Edhe si të vjen diçka ndryshim atje, për 2 javë, ose ma shpejt ti mund është me po ato të veni jona. E kuptoj. Edhe na e kena po që vynë një risi sa i përket tingullit. Po në bazë, Offchestra është apet Offchestra. E kuptoj. Unë jam apet këngëtari, gitarja, saksafoni, drumsat edhe krejt. Thjesht po bëni edhe eksperiment në një mënyrë tjetër. Nga, a keni ndonjë kështu, nuk duket i qoftë bandë muzikore apo rrym një vendi të caktuar apo zone të caktuar gjeografike nga inspiroheni kur bëni këngët, teksa i bëni këngët? Muzika shqiptare. Me vërtet? Po. Su kisha idenë që ju zgjoni fare muzikë shqiptare. Kena elemente, klarinet, saksafon, këto që janë bazament edhe që mund është mi përdor edhe me muzikë shqiptare, po baza e Offchestrës është muzika shqiptare Po një me moment elemente e tjera. kuptoj. Ah, okej, interesante. Thash se dëgjoni të lagi me shampanjë, prandaj vetë çudita dhe unë. Edhe ato angojnë, se Po. nuk është ideja që Edhe ato e nuk ka diçka keq ose mirë, nëse E kuptoj që i ke shumë shumicë. pozitiv se zgjin mjafton tani se dole shumë i mirë, si njeriu i mirë i filmit dhe unë e A keqja. duna mu koni keq, a? Po, si e vërtet me Zeza. Zeza, për mu do ma i dop, se më kanë thonë, se më kanë thonë në televizione këtu, me vija mos vesh me ashtu mos vesh ashe. A di si dukesh i dobët, kur mban dietë dhe shkon palestër. Qysh? Kur mban dietë dhe shkon në fitness. Vitin e kalu me kështu bësha dukesh. po Po. që e lash. Se bëj shaka, se cili është interesant. Ama unë kom qef edhe me rrugë që të vi, po pak në ashta me shtim forma, po kupton. Okej, edhe mund ta bësh, nejse, ne të duam sido që t'jesh, pa je lek e të tjerë të tjerë. Flasim pak për këngën. Është shumë interesante si tematik, po çka se në kuptimin e parë ne mendojmë se je lek është një gjë që veshim ne është pak rado, më të ne veshim sipër. Ama ju je lek ju thoni të brojtshmeve të femrave për pjesën lagje, të kuptohemi. Edhe tamam për këtë e kanë çuar aty që kanë rënë pak nga kina për dalë në temë. Është një temë shumë interesante dhe aktuale, çka do të thotë ç'a bëhet me lek, bëhet gjithçka e të tjerë të tjerë. Si lindi ideja për një projekt të tillë? Kur ki lek pa e lek është një pjesë. Po. Se pjesë tjera zakonisht kallëzon për bregdetin. Për bregdetin, që është më i Po, miri për në një krejt vend ose personit. në pra e në deti me shumë zotë. Po. Kanë thotë se na di me parti me ka. Kush ka bërë tekstin, më fal? Një shoku jam e ka bu këtë pjesë, në një vend si në pra, janë nisi ishim të nejt, edhe pjesën tjetër Faruku e ka pru. Këtë pjesën tjetër Faruku, gitaristi. është shumë kreativ, edhe muzikën edhe tekstin e ka bu aj. Do në melodin, vinë melodike e kena punu bashk, po kryesisht tekstin aj e ka bu veç me E kuptoj. pasi. Ka pjesë tjera në tekst, është uj, zolli, se janë e cilët... Festat, party, në selb ka atmosferën e verës. Që aty është esenca u konë që me pru diçka verore. Ka pas me dalë edhe kënga si këngë tjera, do më thonë me baterit me sene, po kur jenë ataku me Big Bangin, që kënga është prej producimit prej Redboxit, kur jenë ataku e kena pas që mujna me gjetë një këngë cilët mujna me bashkëpunu me ta. E kuptoj. Edhe kjo u konë produkti maj afërm që kena mujt me bashkëpunu, afër verës, ato krejt sene të ledhen, kur ullëm edhe inqizum, e kena pa që po na rren neve, nuk është që po na do këtë fanit të na që kë sound.
O kupton, neve na ka pëlqy edhe feedbacki prej njerëzve u konë shumë mirë. Po, do dilja Se edhe edhe kjo vazhdo. pjesa. Domethënë deri më tani feedbacku ka qenë pozitiv më ndërmendje. Po, ka pas edhe njerëz si ti që the, a keni ndryshu pak, a ka shku në komercial, se komercial nështë kur u kombinu me videon, për një me po do këtë ma komercial. Po nëse lëshoj njerëz në kërë, nuk ka meni komercial, kanë meni apet ato, po veç ma modern. Na peqojmë ma modern, do më thonë, avancim i soundit ton në qitë Më nivel. mirë se e ke shpjeguar kësaj herë tani, nuk do ta kishe shpjeguar kur në jetë. A do ta shohim pak bashkë? Se jena ashtu po. Hajde shohim bashkë. Tani, kam një pyetje. Pse po qesh e para? Kam një pyetje seriozisht. Po, teksa po shikonim të merret këngën pa elekt Offchestra, dy pyetje më erdhën ndërmend. Në fakt një pyetje përbërë nga dy alternativa. Ishte më e vështirë të xhironit në 8, ja po not, ja po vap etj, apo të merresh me ato vajza? Sefte nuk jena marrë me anën me vajza me sene. Po, spotet tjera i kena bu kit vetë. E di. Kena gjetë njerëz dhe sene. Kitë herë ja kena lënë dorë të produksionit. A si një marrë fare? Si një marrë fare me këtë pjesë? Nuk kena marrë, veç kena pas qef. Me thonë, që kjo është kanga, që to senet po kena qef, edhe mire në jo. Kur kena shku aty, normal që u kom pak shtirë aty, më marrë me ato qika aty me kësy se... Si njifni, dhe aty ta kanë për herë të parë? Normal. Es nuk pëlqeu në njëra nga ato më shumë? Së pëlqeu në njëra nga ato? Une, jo me feju, une... Më falë, se dhja. Për se... Apo talësh? Më falë, të ndroj e dorën, ashtë atin mu dukë se kënena për moj, po. Po pëse ke vën nga ajo ana atje? Se qysh duhet, Vendos në dorën e majtë, po? Po dhe po, verës dyqysh po asin durët edhe tani... Tu e marrë fejuar se zgjim të mos e lejo ta kaloj andes është rrezikshmëri unazën të lutem. E përshëndes. Se qa do me thonë kënena? Asgjë do thotë që vë për qevi, bie të kem dy burra o drejt. Po, nëse e vë këtu, pastaj se këtu është një vend që lidhet drejt për drejt me zemrën, edhe that's why vendoset aty. Mora vesh tuaj. Hajde tani, kalojm pak tek muhabeti i albumit. Kalojm tek muhabeti i albumit, pritet që të vijë një album, domethënë ky është me të vërtetë rikthimi i fuqishëm i Offchestra. Vazhdon të kesh vap? Gjithë. Më çmend. Tani, kur do dali albumi? Çfarë mban ky album? Prej sa kohësh po punoni? Ma trego diçka. Sa këngë do të ketë një? Kanë pos 8 deri 10 këngë. Kretë kanë më pun këngë të reja. Gjithë të reja, nuk do të përfshirë asnjëra nga... Jo, ndoshta remake kena abonit, kena me bo një remake. Aty po menojmë me bo diçka, se ato e kena sugar djalin e parë. Është tamam djali i parë. Djali i parë dhe ma ishtë sukses shumë. Djali pa tjetër. Nëse dhe djali. Qysh me thonë e vladi i parë. Mos me thonë që është djali ose qik, po është e vlad atin. Edhe qik mu kone para, është e para. Adin është e para, është e suksesme. Është e suksesme. Le të fillojmë. Ai ka qenë goli i parë në muzikën tuaj, le ta themi kështu. Tani, albumi do të ketë rreth 8 këngë. Kur pritet ta lançoni? Kena premtu na për albumin disa herë, disa vite, po angazhimet na kanë ol, po këtë herë falni mbështetjes që e kena pas prej Bashkimit Evropian në Kosovë. Po, një pjesë e tyne që quhet Culture for All, e kam pa të arsyeshëm me mbështet albumin ton, producimin edhe post-production, dhe me thonë prodhuimin, na kanë financu një farë mënyre, edhe këtë herë i kena hima seriozisht punës. Edhe me nejet me sene jena konë shumë zonë, s'kena mujtë më fokusu në prodhim. Këtë vjetë e kena nda vetën veç për prodhim, kena bo neja shumë pak që mu fokusu në album edhe me fokusu me sjell risi me album. Shumë e drejt. Me që të mdojnë tek neja, që po ti përkthejmë janë mbrëmjet festive që bëjnë koncerte, ndryshe, se kjo thot neja. Tani, di që ju bëni koncerte shumë, si në Shqipëri, në trevat shqiptare, Maltëzi, Turqi, madje dhe ande i bëni koncerte. A krijon vështirësi kjo pjesa ku, për shembull në Turqi, se nuk shenjeta që se këndosh në Turqi në Prishtinë? A është publiku gjithandej një lloj këtë dua, do më reagon gjithandej një lloj muzikën tuaj? Asnjëherë, jo, e presin mirë, sidomos gjithka edhe në Turqi edhe në Macedoni, dje ishim Macedoni për shembull, po në Tetovë. Edhe i la 2 antarë të grupit atje? I la, 2 kena Macedonisë, ata i la. Okej. Shkoni ju në shtëpia, na shkojnë në Tiranë. E ka vështirësitë e veta se cili publik ka elemente tjera që i bën ata muni mirë ose me ngre attention.
ti tetova me diçka tjetër, mund është me ata me ngre atë, shumë Prishtinë tjetër, Tiranë tjetër. Në Tiranë keni bërë ca mungesa, do riktheni me neja edhe në Tiranë? Me neja, po, mas albumet kena mu kon edhe ma aktiv këtu, bile prej gushtit kena mu kon kështu edhe për vene tjera kështu. E kuptoj. Ama se zgjin, ka diçka që më kuriozon sot tepërmi dhe dua të pyes. Në gjithë repertorin tuaj këngë shumë interesante, se për këtë keni bërë dhe namin në Shqipëri, se bëri një muzikë disi ndryshe që se kishim parë, që në duke ishte edhe fani po e këndshme. Nuk keni bashkëpunime pothuajse me askënd. As femërsh e muzikës shqiptare, do të që din të këndoj apo bën sikur çështje tjetër, as ndonjë mashkull, absolutisht asnjë lloj bashkëpunimi. Në këtë albumin e ri që po vjen, që prezumohet të jetë edhe surprizë i tëri dhe i bëri, a do ketë bashkëpunime? Po, ka pas njëra është sigur që i ka mu kon, Me një i DJ? bashkëpunim me një, jo, ideja e DJ-et është një antar të ri në grup, që dhe ka mu kon me neve, do më thonë Se DJ-et jeni ka mu pak kon... vallaj, 61 duhet 7 antar nga një për çdo ditë të javës. Po jo, DJ-i ka me plotësu shumicën e veneve në ashta disa antarve. Në ashta që atër kena mu kon ma ngusht si antar, disa antarë që ka me pas nevoj mu kon në se cilën nej. Vetëm në nejat ma seriozo, ma të mëdhaja, ase, po, kur vjen DJ, ideja është. Po, bashkëpunimet kanë me kon me artistat këngëtar, me thonë, këngëtare, momentalisht 2 veta jonë që kanë me jena të punu senet me ta, ndërko edhe një sen tjetër kena pas me lancu mas jelekut, cilë ka qenë një i planifikum një bashkëpunim me një reper tjetër. A do në thuash emrin në reper apo se tregoni? E thash një vem, ta thom edhe këto pra, me Onatin nuk kon ideja me bo. Po, i Baba Stars që është. Po, me Onatin se njifëmi prej feminisë me Onatin. Edhe i s'ka një lidhi me Turqinë. Prandaj njifënin. Po. E di. E lidhe me ty. Se fle Onati gjysmët e fjalëve të shqip, gjysmët të turqisht. Ka ca shprehje të lezetshme. Po? Po. Une jom avancu pak ma shumë. Po, nuk u bë ky projekt, ama do ketë një bashkëpunim tjetër, apo? Po, ky projekt është në, do më thonë, ky projekt e ka konceptin krejt, veç koha i vjen, koha e duhet më ardhë për me lancu ato. Ka pas me dalë qitash, po u vonu Jeleki, se edhe Jeleki ka pas me dalë ma heret, 100.000 sene. Ndokë ju artistat kjo shtyrja. E kuptoj. Gjithsesi, unë u kënaqja shumë që të kisha në studio dhe të njoha kështu për herë të parë. Shumë komplimenta për ty dhe për gjithë Offchestra edhe për gjithë këngët e bukura që sillni dhe emrin e komplikuar që keni. Mi përshëndet gjithë anëtarët e bandës dhe të mirëpresim për çdo produksion këtu në Tiranë dhe FunDay. Në kompliment për mua? E posh pak ma herët kur erdha me nxit për qafoj që. Okej, kaq ishte mbaroj. Shkëputemi për pak. Like a drug that's killing me. I got you. Në pjesën e mbetur të ditës në Tv Albania do të vi një dokumentar për kënaqësinë tuaj, shumë i këndshëm, interesant për të parë dhe mos ato që duan dokumentarët duke filluar nga gjithë baballarët tanë, se kjo është mos e sigurt. Në 18:2.00 të ndryshe dokumentarin Mbrojtjet e planetit do të vi për kënaqësinë atyre që duan këto explore things. Inda Hood vjen një orë më vonë me muzikën më të mirë dhe playlista juaj preferuar e këngëve hip hop në orën 19:00, si kundër takimi i përditshëm edhe i përjafshëm kështu me çunat me Rudin dhe Mateon nis edhe sonte në orën 20:00 në darkë, domethënë ku ka mjaft gjëra të aktualitetit kështu të koklavitura për tu marrë në detaje me këto të fundit, edhe Rudi dhe Mateo din ta bëjnë shumë mirë. Ndërkohë në Cinefan jemi sot, filma për gallat kemi, në 21:30 duhet të qëndroni pa diskutim përpara Tv për të parë shigjeta të shtrëmbëruara. Kaq do të them nga titulli i filmit dhe një gjë shumë e sigurt të shumë fani, edhe ja vlen ta shikoni të mos e humbisni këtë film. Sikundër ja vlen ta shikoni të mos e humbisni këtë këngën MC Kresha, Lyrika Elson edhe Letri Vula. Ne jemi në fund të FunDay edhe për ditën e sotme, kështu që le të kalojmë shpejt ca komente, pastaj fillojmë me detyrat e shtëpisë që kemi dhe që janë shumë të rëndësishme. Së pari nisim me Alesian, po flisim për superfuqinë, kush është superfuqia që doni të kishit shumë, sa tani ëndrat fare Alesian, kështu që le të fillojmë ne të ndrojmë një çik se nuk është se bëhet nami, apo jo. Ti s'ma the superfuqinë që do të kishe, se nuk ma the se nuk ma the Fatja, me ty e kam. Si më numor sot. Nëse Emiliano do të bësh ai pa dukshëm. Dini thot përshëndetje Fatmushe. Është bërë emër alternativ Fatmushe tani. Sot do doja të kisha superfuqi që të lexoja mendimet e të tjerëve, por çaputje edhe për Dinin,
Champion tush ato superfuqia e Gokut. Ua, na kujtoi Gokut. Elsa thot të bëja realitet të ëndra të gjithë dhe pasi ne jetojmë ëndra dhe zot ditemi as sikur. Të puthe dhe unë. Ndërsa Angelina thot superfuqia që do doja të kisha është arrit të lexoja mendjen e njerëzve. Ja mirë si kurështarë se çfarë mendojnë, por dua edhe një superfuqi tjetër, të zhduksin magji dhimbjet e njerëzve të mi të dashur. Eni thot isha e padukshme, Klati thot të urrej ato që më urrejnë. Luena thot ç'kemi fatur doja të lexoja mendjen e njerëzve, për ditur se ç'mendim kanë për mua. To make people feel happy thot Adriano. Adriano po. Klea thot përshëndetje, unë do doja të kisha superfuqi të ndryshoja zemrat e njerëzve të ligë, se ka shumë të tillë. Gjensila thot telepatia, thot të dia se kush ja vlen më të vërtet. Të lexoja mendjen e Sajmirit dhe Rogertit thot Lucy. Ndërsa Ketiana thot nuk do doja të kisha ndonjë superfuqi të veçantë, doja shumë të ndihmoja njerëzimin dhe jo me anë materiale. Ori Oresti të fluturoja të isha super i fortë, edhe Dritira të lexoja mendjen e njerëzve. Gjithë muhabet më ndër të gjithë duan të lexojnë mendjen e njerëzve. Nëse takoni ndonjë njeri që s'ka çfarë të lexosh se s'ka mend, domethënë, është çështje tjetër. Gjithsesi, unë dua që të jeni gjithmonë më shumë në rrjetet sociale, është shumë e thjeshtë kjo. Na googloni në emrin Tv Albania dhe ju parashtrojnë aty me Facebook, me Instagram, me Twitter edhe gjithçka tjetër. Sikundër, dhuroni dashuri, është gjëja më e thjeshtë për të bërë në këtë botë dhe më e rëndësishme që mund t'i ndodhë dikujt. Të dhuroni dashuri, e keni vënë re, po ju shuna, e keni vënë re që me një mesazh të zbukurohet dita, edhe me një telefonat, të dëgjosh zërin e dikujt. Ky zëri është shumë interesant ose më ka ikë një çik zëri, por gjithsesi mund t'ja bëj mamës një telefonat, është vetëm njëri që dukem gjithmonë e bukur. Të gjithmonë në top form. Me Telekom Albania dhuroni dashuri dhe krijoni çaste që na lidhin se në fund të ditës këto janë ato që ne duhet t'i koleksionojmë se s'bën momentet e bukura dhe çastet plot dashuri. Kështu me Telekom Albania mund dhurojmë pafund me paketat e shumta që sill Telekom Albania dhe me 4 gënë që vjen për herë të parë në Shqipëri. Në telekom.com.al keni këtë edhe shumë informacione të kësaj natyre. Unë them të ikim tani, për shembull, bëni qef, takojmë nesër.